Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik të Kosovës, fillojmë me ngjarjet e ditës, sot në orën 11, mblidhet kryesia e kuvendit të Kosovës. Në rend të ditës janë pikat e papërfunduara nga seanca e arzakonshme, e mbajtur më 24 dhe 26 janar. Sipas njoftimit për media, pritet të diskutohet edhe për votimin e propozim rezolutës nga debati parlamentar lidhur me shtrejtimin e energjisë elektrike. Lista Guzo sot pritet të regjistrohet si subjekt politik në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kryetare e këtij subjekti do të jetë Donika Gërvalla. Regjistrimi si subjekt politik do të ndodhë pikrisht sot në një vjetorin e fitores së zgjedhjeve në cilat kjo parti ishte në koalicion me Vetëvendosjen. Në këto zgjedhje parlamentare, Lista Guzo garoi me 14 deputet me listën e Vetëvendosjes, ndërsa në zgjedhjet lokale të fundit garoi vetëm në komunën e Dragashit, po ashtu në kuadër të listës së Vetëvendosjes. Vazhdon të jetë i lartë numri rasteve aktive me COVID-19. Në Kosovë janë mbi 12.600 raste aktive me koronavirus, ndërsa Prishtina ka më së shumti raste aktive. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi të dielën për 6 raste të vdekjes dhe 602 raste të reja me COVID-19, ndërsa ekspertët shëndetësor vazhdojnë të apelojnë për vaksinim si rrugën e vetme të sigurt për mposhtjen e virusit. E pikrisht grave në sport, muzik, në film e fushat e tjera ku korën suksese do t'u dedikohet edhe monumenti pavarësisë Newborn. Fisnik Ismaili ka publikuar imazhet se si do duket monumenti Newborn për këtë 14 vjetor të pavarësisë. Përmes një postimi në Facebook, ai zbuloi se gratë me krah është tema e si vjetme dhe se i dedikohet gruas, ndërsa shtoi se kështu do t'u jepet krah grave. Ndërko, Ministria e Punve të Jashtme e Kosovës u ka bërë thirrje shtetasve të saj që janë në Ukrainë të largohen sa më parë nga ky vend. Ministria e Jashtme u bën thirrje shtetasve kosovar që të shmangin udhëtimet në këtë vend pas rritjes dramatike të tensioneve mes Rusisë dhe Ukrainës. Ministria ka vënë në dispozicion edhe numrin e telefonit të ambasadës së Kosovës në Prag të Republikës Çeke. Të ndëruar teleshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen, do të shihemi sërish me informacionet më të reja këtu në RTK ditë mbar dhe mirupafshim.